Hoy le tema na pa musimor na matematik lasa atë për ditën e mërkurë. Tema të të vërtë që funksionet linare të trajtës epsilon baras më më x plus c. Rezultatet e të nxënit janë nxënësi cakton pjersin pozitive, negative dhe pjersin 0. Nxënësi gjen më dhe c ku jepen ekuacionet e drejtësave. Shikojmë se ishtë trajtuar kjo temë mësimore në faqet 238 edhe në faqet 239. Kemi vërejt që grafik të funksione, epsiloni x plus 3, epsiloni 2x minus 1, epsiloni minus 3x plus 2, epsiloni 1 dhe x plus 5, epsiloni 3x dhe epsiloni baras me 4, që i kemi trajtuar në temën e kaluar, janë drejtëza. Atëre thuhet, së pari janë të trajtës epsilon baras me m her x plus c. Pra, si forma këti m her x plus c, në rastin tonë c ja është minus 1, dhe së dyti kanë përparaqitje grafike një drejtës. Kështu që themi, funksioni i dhënë me formulën, epsiloni me x plus c, ku m e c janë numra racionale, kurse x është ndryshore që përcakton, që përshkon një bashkësi numerike, quhet funksion linear. Ka marrë këtë emër për shkak të formës së grafikut të tij. Koeficienti më përcakton pjerësin e vijës dhe quhet koeficient këndor i saj, kurse c-ja tregon koordinatën e pikës së prerjes së drejtës me boshtin e epsilonit. Ju mund ta keni vënë nga grafikët që ndërtuat se kemi të bëjmë me këto raste. Dhe grafiku është me këtë lloj pjerësie. Kjo lloj pjerësie, kjo pjerësi pozitive dhe kjo ndodh kur koeficienti m është numër pozitiv. Për shembull, te epsiloni 3x minus 1, pjerësia është në këtë formë, koeficienti m është 3. Kemi pjerësi negative kur grafiku ka këtë formë pjerësie që shikojmë këtu. Kjo ndodh kur koeficienti m është negativ. Një rast i tillë mund të jetë epsiloni minus 2x plus 5, ku koeficienti m është minus 2, dhe kemi rastet me pjerësi 0, ku m është e barabart me 0, për shembull epsilon baras me 4, epsilon minus 3, epsilon 6 e tjera. Në shembullin e zgjidhur që kemi këtu, kërkohet që të përcaktohet m-ja dhe c-ja për 6 ekuacionet e mësipërme. Ekuacionet janë këto që shikojmë këtu, në çdo rast duhet të përcaktohet m-ja dhe c-ja. Shembulli është i zgjidhur, megjithatë ne trajtojmë epsiloni 1 dy ta x plus 5 dhe shikojmë që është i formës mx plus c, ku për para x-it kemi 1 dy ta, pra da themi m-ja është 1 dy ta, dhe në vend të c-s kemi numrin 5, pra c-ja të barabart me 5. Tek ekuacioni tjetër, epsiloni baras me 3x, ky mund të shkruhet në formën epsiloni baras me 3x plus mungon c-ja, pra 3x plus 0. Atëre m-ja është 3, ndërsa c-ja është 0. Ndërsa epsiloni baras me 4, ky shkruhet në formën epsiloni 0 her x plus 4, që do të thotë m-ja është 0 dhe c-ja është 4. Në ushtrimin e parë dhe të dytë në këtë faqe kemi që të ushtrimi një dhe duhet të krahasojmë se cilin nga këto ekuacionet që zhëtën këtu me y baras me mx plus c. Atëherë, po të marim rastin c, g dhe k, y baras me 2x. Ky i përket rastit epsilonit baras me mx plus 0, kjo që m-ja është 2, ndërsa c-ja është 0. Te g-ja kemi epsilonin minus x plus 2, është i formës mx plus c, ku për para x-it është minusi dhe koeficienti i takon të jetë minus 1, ndërsa c-ja është e barabart me 2. Ndërsa këtu epsiloni 6 plus x, këtu qëndrojmë për arsye se nxënësin shpeshherë e ngatërrojmë, duke patur nuk marrim parasysh renditjen dhe thonë m-ja 6 dhe ajo c-ja 1, por kujdes se m-ja është numri që ndodhet përpara x-it. Kështu që përpara x-it këtu kemi numrin 1, pra plus 1 her x dhe c-ja është e barabartë me 6. Ndërsa tek ushtrimi i dytë nëpër kuti janë shkruar ekuacionet e 8 drejtësave të ndryshme, ju mund t'i lexoni të gjitha këto, dhe thotë të caktohet cila nga këto drejtëza ka pjerësi pozitive, negative dhe 0, që si shtëm pak më lartë, këto pjerësit përcaktohen nga
koeficienti. Në rastin e parë, ypsiloni 2x plus r, koeficienti m është numri 2 pozitiv, atëherë pjerësia është pozitive. Tek e dyta, ypsiloni minus 3x plus 1, koeficienti m është minus 3, pjerësia është negative, dhe në rastin c, ypsiloni baras me 5, mungon koeficienti, koeficienti e 0, dhe themi ka pjerësi 0. Përgjigjet për pyetjet e tjera, i kemi këtu, mund t'i lexoni dhe t'i shikoni dhe t'i mund t'i gjeni edhe vetë. Vazdojmë me temën e mësimit me ushtrimin 3 në faqen 239, thotë drejtza me ngjyrë blu është drejtza me ekuacion y baras me x plus 2, pra drejtza me ngjyrë blu x plus 2. Drejtza me ngjyrë të kuqe është simetrike asaj lidhjen poshtë me y-neve, por nuk thotë se e kujtë funksioni është kjo drejtës. Gjeni ekuacion e drejtës e ngjyrosu me të kuqe. Atëherë tek drejtza me të kuqe, neve kemi mësuar se si gjejmë ekuacionin e drejtës, marrim pika në drejtës, po marrë këtë pikën këtu, që i ka x-in e ka 0 dhe y-in e ka 2, vendos në tabelë, po marrë këtë pikën tjetër i ka abscisën 1 dhe y-in 1 dhe vendos në tabelë, po marrë dhe këtë pikën këtu, që është x-i 2 dhe y-i 0. Si që shikojmë, vargu 2, 1, 0 ndryshon me minus, minus 1. Minus, për të gjetur se si është formula, ne dhe shikojmë që kemi minus, minus 1 herë 0 plus 2 baras me 2. Pra minus 1 herë x plus 2. Minus 1 herë 1 plus 2 baras me 1, minus 1 herë 2 plus 2 baras me 0, dhe del formula epsiloni baras me minus x plus 2. Atëherë, drejtza me të kuqe e ka atë ekuacionin ypsiloni baras me minus x plus 2. Po t'i krahasojmë këto dy formula të funksioneve, që i kohëm që drejtzat simetrike kanë të njëjtin, po thuaj se dhe më të mund të themi të njëjtin formulë, por me një ndryshim që koeficienti i përpara x-it është i ndryshëm. Kjo e ka plus 1, kjo e ka minus 1. Kështu që këtu të katra drejtës me ekuacion epsilon 2x plus 3, të ndërtojmë simetrike në lidhje me boshtin e epsilonë, mjafton të ndërtojmë epsilon baras me minus 2x plus 3. Si që thamë, pak më përpara, tema e dytë e mësimit vazhdojnë me ushtrime për përsëritje dhe për përforcimin e njohjive të këtij kapitulli, dhe si objektiv, si rezultatet të nxënë, kemi që nxënë si plotëson diagramet shigjetore ku di regullën. Tjetër, gjenë regullën e formimit funksionit nga diagramat shigjetore ose nga tabelat e grafikut funksionit, dhe së tretin ndërton grafikun e funksionit y baras me më x plus c. Te këto dy ushtrimet këtu kemi marrë nga një rast për të plotësuar se cilën nga rezultatet e të nxënit, marrim në rastin të ushtrimi 1, kopjoni dhe plotësoni diagramat shigjetore, dhe më të plotësimi diagramat shigjetore kur di regullet. Këtu kemi regula për të diagram shigjetore, është x i pasqyrohet në x plus 4 për mbi 2, po ta bëjmë në makinë funksion, x i të fillim i shtojmë 4, pas të e pjestojmë për 2. Ate, nëse x i është 2, vlera e ypsilonit këtu do të për x baras me 2, do të kemi ypsiloni 2, plus, i shtojmë 4, e pjestojmë për 2, 2 plus 4, gjatë për 2, baras me 3, vendose 3. Nërsa kur dim ypsiloni dhe të gjejmë x-in, neve kemi parasysh se mund të ndërtojmë një ekuacion për ypsilon baras me 6, kemi x plus 4 për 2, baras me 6. Zgjidhja këtë ekuacioni jep x-in baras me 8. Kështu vazhdojmë dhe plotësojmë edhe për me këto mungesat e tjera. Ndërsa të kushtrimi, dy ku thotë gjeni regullën për se cilin nga diagramet shigjetore dhe shkruani për gjenë formën x i pasqyrohet në, të shikojmë se si do të shkruajmë regullën. Marim rastin B, bashkësia e fillimit ka elemente 2, 3, 4, 5, bashkësia e mbarimit 3, 8, 13 dhe 15. Kujtojmë si gjeni formulën tek vargjet dhe bashkësia e vlerave formon vargun 3, 8, 13 dhe 18, ku regula është shto 5, 3 plus 5, 8, plus 5, 13, plus 5, 18. Atere,
ajo përgjigja do të shkruhet në formën x i pasqyrohet te 5x plus ose minus e gjim duke kryer veprimet 5-ën ne shumëzojmë me 2 dhe lë 10 këtë bëhet 3 duhet të zbresim 7 5-ën e shumëzojmë me 3 5 me 10 këtë dali 8 prapë zbresim 7 5 e shumëzojmë me 4 20 këtë dali 3 me 10 zbresim përsëri 7 kështu që rregulla është epsiloni baras me 5x minus 7 ose plotësojmë këtu x-i pasqyrohet te 5x minus 7.